Një aksident i rëndë ndodhi të mërkurën më 7 janar 2026 në zonën e Waldshut-Tiengen, pranë kufirit me Zvicrën në Gjermani, ku u përfshi një familje pesë-anëtarëshe shqiptare. Familja po kthehej nga Kosova, më saktësisht Rahoveci, ku kishte qëndruar gjatë pushimeve të fundvitit, ndërsa aksidenti ndodhi vetëm pak minuta para se të mbërrinin në vendin ku jetojnë. Lajmi ishte konfirmuar edhe nga policia gjermane, e cila kishte bërë të ditur se përveç pesë anëtarëve të kësaj familjeje, i lënduar ka mbetur edhe një person i gjashtë, me shumë gjasë drejtuesi i kamionit, me të cilin u përplasën. Ndërkohë, një familjar i familjes Morina ka bërë të ditur se nga ky aksident ka humbur jetën nipi i tij, Teo Morina. Të dashur familjarë, bashkëfshatarë, miq e dashamirës, duke ju njoftuar se në aksidentin në Gjermani, derisa po ktheheshin nga Kosova ku ishin me pushimet e fundvitit, është përfshirë në aksident familja e nipit tim, djalit të vëllaut tim, Mandim Vllazni Morina. Me dhembje të thellë ju njoftojmë se në këtë aksident kemi humbur nipin tonë të vogël, Teo Mendim Morina. Për organizimin e ceremonive mortore, të pames dhe varrimit, do t'ju njoftojmë me kohë. Me pikëllim në emër të familjes, Reshit Morina nga Ratkoci, shkruan ai. Gazetari i njohur Bahri Cani informon se një familje pesë anëtarëshe me origjinë nga Rahoveci, që po kthehej nga Kosova është aksidentuar në Waldshut-Tiengen të Gjermanisë, afër kufirit me Zvicrën. Cani informon se familja po kthehej nga pushimet e fundvitit në Kosovë, ndërsa aksidenti ka ndodhur pak minuta para mbërritjes në vendin ku kanë jetuar. Shkaqet nuk dihen akoma saktë, por në makinë kanë qenë prindërit me tre fëmijë të vegjël 1 deri në 3 vjeç, raporton ai. Nga njerëz të afërt të të aksidentuarve mora vesh se të gjithë në makinë janë lënduar, por një prej fëmijëve ka përjetuar lëndime më të rënda, vijon gazetari. Më tutje, Cani thotë se të gjithë ata janë sistemuar nëpër spitale ku po marrin trajtim mjekësor. I njëjti bën thirrje për kujdes në komunikacion për shkak të kushteve të rënda atmosferike që kanë prekur Gjermaninë ditëve të fundit. Detaje për aksidentin kanë raportuar edhe mediat në Gjermani. NTV-ja raporton se një familje prej pesë anëtarësh dhe një shofer kamioni u plagosën në një aksident pranë Waldshut-Tiengen. Mes të plagosurve janë dhe tre fëmijë të vegjël, tha një zëdhënës i policisë për këtë media. Ata janë të moshës nga 5 muaj deri në 3 vjeç dhe u transportuan me helikopter shpëtimi në klinika pediatrike, por ende nuk dihet se sa të rënda janë plagët. Sipas të dhënave të para, kamioni dhe makina u përplasën në mëngjes në rrugën federale B34. Një person i mbetur i bllokuar u nxor nga automjeti nga zjarrfikësit në gjendje të rëndë. Për dy të plagosurit e tjerë, shkalla e lëndimeve është gjithashtu e panjohur. Shkaku i aksidentit mbetet ende plotësisht i paqartë, tha zëdhënësi i policisë.